lidhje me nanobiosensorët si pajisje e gjeneratës së re me shumë interes për fushën e diagnostikimeve për shëndetin global. Kur themi për shëndetin global, kam parasysh jo vetëm shëndetin e njerëzve, por edhe natyrës, sepse shëndeti i njerëzve është shumë i lidhur dhe me shëndetin, cilësinë që ka mjedisi ku jetojmë. Është konsiderohet teknologjia e shekullit, është një fushë e cila ka të bëjë me, është një shkencë pra dhe teknologji që ka të bëjë me studimet në dimensione shumë të vogla, nga 1 deri në 10 nanometra, ose këtu diçka si përmbledhje për të thënë që fusha e biosensorëve, e cila tashmë me përdorimin e nanomaterialeve ka kaluar në ato që quhen nanobiosensorë, është shumë interesante, ka një kërkesë në treg, dhe këtu është vetëm në Shtetet e Bashkuara se sa shumë kërkohet, dhe interesante është që këto pajisje që të mund të përdoren pra si në jetën reale, në mjekësi apo në mjedis, duhet të përmbushin disa kushte, ku përmend, pra mbi të gjitha duhet të jenë të shpejtë në përdorim, në mënyrë që personi që ka nevojë pra me një lexim të marrë një përgjigje po ose jo, apo të marrë një vlerë të caktuar që i shërben për aplikimin që ka. Ajo që ne po bëjmë është, dhe që është interesante, ne po mundohemi të përdorim materiale sustenible, që janë nga vikpamja jo vetëm e kostos, por edhe nga vikpamja e mjedisit, të cilat nuk krijojnë probleme në mjedis. Një studius me reputacion të lartë ndërkombëtar në fushën e nanoshkencës, nanoteknologjisë dhe biosensorëve në Institutin Katalian të Nanoshkencës dhe Nanoteknologjisë në Barcelonë të Spanjës. Kjo temë përfshin lëmin aktualisht më të avancuara multidisciplinare të shkencës ku ndërlidhen nanoteknologjia, kimia, biologjia dhe teknologjitë e avancuara për diagnostifikimin e shëndetit global.